Fundjava e zbritjeve në Viva Fresh Store. Set filxona 12 pjesë 3,49 €, set pjatash 24 pjesë 13,99 €, kurse 14 €. Set gjezve 3 copë 9,99 €, kurse 10 €. Peshqir 50 m x 80 cm 99 cent. Jastëk ortopedik 3,59 €. Set për banjo 5 pjesë 8,99 €, kurse 7 €. Tepistaz 11,99 €. Kontenjer për mbeturina 120 litra 18,49 €. Trenir ka të poshtë me përmeshkuj 3,99 €, patika për fëmijë 1,99 €, farmerka për femra 5,99 €, kurse 10 €, biciklet për fëmijë 12 inç 24,99 € kurse 15 €. Viva Fresh Store.